Me makinë 8.000 euro, Xhisiela, më mbron kushëriri Rexhepit. Xhisiela Maloku është ndaluar nga gazetarët të cilët i kanë kërkuar të flasë në lidhje me tritolin e shpërthyer në shtëpinë e saj gjatë mbrëmjes së djeshme. Sipas saj, tritolin e ka vendosur opozita. Është më së qartë, është bërë nga PD-ja dhe opozita. Të vërtetën e di unë dhe vetëm unë. Unë dola, thash të vërtetën. Ata dolën bllof me lojën e tyre politike. Deri dje nuk isha e rrezikuar. Tani jam e rrezikuar nga opozita. Tani do ta pranoj mbrojtjen, por s'do të largohem nga Shqipëria, ka thënë ajo. Ajo gjithashtu shprehur se nuk ndihet e kërcënuar nga askush dhe se ka folur me të afërmit e Rexhep Rajës pasi shpërtheu tritoli në shtëpinë e saj. Me Rexhepin kam marrëdhënie të mira. Sot kam kërkuar që të më qëndroj pranë një nga familjarët e tij. Vetëm kështu ndihem me sigurt. Ishte një shpërthim i fuqishëm. Pas tritolit telefonova menjëherë kushërirën e Rexhepit. Unë s'do të largohem nga Shqipëria. Sërish bashkë me Rexhepin nuk i dihet, ka thënë ajo. Nga verifikimet e bëra rezulton se makina Peugeot 208 që drejton Xhisiela kushton të paktën 8.000 euro në treg, kurse syzet janë të markës Versace, edhe pse ajo ka deklaruar se në familje i punon vetëm mamaja.